Jo, qa bo cika lut, mirë se ardhë me një video të re, o jam Sigi, sot jemi në Skimpi Club, do bojmë disa battle case, kështu që mos harroni like, comment, subscribe, edhe vazhdoj me video. Atëra do himi të kë battles, do bojmë disa battles këtë video, përdo në kodin të jam Sigi, fitoni 7% zbrit, hajde futemi këtone, një që të tramat arrow. Fitoni, do më thonë 7% zbritja deposit, kështu që ja vlen. Opa. Fillemi mirë. Edhe i funit është ditë shka më rëndësi 7 euro. Okej. Okay. Tash vetëm na vynë më shumë. Se dje kemi fitu ajo. Shura be fitoj bre, ca. Opo më shuna. Ok, ale të shkojmë të di opim disa paketa. Si kemi shumë në shuna. Ta hapë që këtë. Nga, ja, pa lidhe në ro. Provojmë të shtone, edhe qëto. Jam kurios me ditë shka po na jep. Ta shofë me shte quna. Top. Po du me ditë qa fitoj nëse e mërë që ta. Po na jap. Hajde more. Hajde, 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 hajde. GG. Ta ta.
Po bëndaj të shkaj të tjabim që tane. Hajde more bëma një. I jem forin, por pak. Let's go, let's go. Hajde, mora na i sen, mora drop, mora na i sen. Për pak. Okej, hajde e funit. Së në fitum. Quna, shpreste që ju ka pëlqy kjo video, nëse ju ka pëlqy mos rani like, comment, subscribe, edhe shqimi një video në video nashëm, qa qa.